Dhandrri, mamma mia, in Kosovo in America. Dhandrri, Kosovo. Tunga dieta, unjam Casey Cooper Johnson, ni rugach amerikan, edhe për ndryshe, Dhandrri Kosovës. Tash të gjithë Kosovarët, duke përfshir edhe vjerin tim, janë shumë interesuar me pas se si do të pënon këtë qeverinë e re për neve. Mirë po unë në anën tjetër, ende jam duke analizuar logjikën e emrimit të tyre. Tash me disa mjetet shumë teknologjik hullumtuese që kam blejë në internet, unë gati jam ardhur në një konkludim të përsosur. E tash, këtu është struktura qeveritare të Kosovës. Edhe a dini se çka kanë të përbashkët shumë njerëzit në këtë qeverinë re? Qashtu. Shumë njerëzit në këtë qeverinë re janë humbësit të zgjedhjeve komunale. Si për shembull, Fatmir Limaj. Fatmiri ka hub zgjedhje për kryetar të Prishtinës. Mirë po, ai nuk vuajti shumë, sepse ky tash më njëherë u mor Ministrinë për Transportit edhe Post Telekomunikacion. Edhe kjo do thot shumë pare. Gjithashtu, Hajredin Kuqi, kandidat për kryetar i PE-s. Ky nuk ka hi asë në balotash të dytë, mirë po, s'ka dert, se Hajredini tash është zëvëndskri minister. Edhe akademik profesor Enver Hoxhaj. Mdoke që ky nuk ka dasht hiq me fitu zgjedhjet për kryetare të randës, ish suhareka. Ndoshta, sepse ky e ka dit që po pret Ministrinë e Arsimit. Education. Edhe LDK, partneri i koalicionit, gjithashtu e ka përdorë këtë strategjinë e Luzerave, që qeveritarët më të mirë janë humbësit të zgjedhjeve komunale. Si Sadri Ferati, kandidati dështuar në Mitrovicë, po tash, minister i pushtetit lokal. Edhe Liri Kajtazi, kandidat jo të zgjedhur në komunën e Gjilanit, po tash, zëvëndës minister i sportit, kulturë, linje edhe çështjeve të tjera. Dhe që pak, ka në rrymë pak, veç prit të shuj agregatën. Tash, ku ishim? Po, e qërëm krejizi ju, kandidat që nuk ka fitu në Prizren. Kur kanë humë zgjedhjet LDK, ky e ka afruar dorëheqjen nga posti LDK-s. E qërëm, nuk mundesh me jetë dorëheqje, ne kemi nevoj për ty. A ne fatë mirë, atër, boma shefi grupit parlamentari LDK-s? Edhe antare kryesisë kuvendit. Super! Kush tjetër, ha? Po. Gjergj Dedaj, nga PLK. Ata kanë hi në koalicion para zgjedhor me PDK. Mirë po, Gjergj nuk ka fituar mjaft votet as për me hi si deputet në kuvend. Mosë mërzit, se Hashimi të rahaton si zëvënd i ministert për punës edhe mërqenje sociale. E qështu është krejt puna? Astrid, që bëdon ti? Ma bajnë, ma bëdjë bëmë. Jo, s'ka vend për ty. E di që ki humë në Gjakov. Po, e di që nuk është ferë, hajtë, shko fol me Hashimin. Shka muaj me konkluduru për krejt kësaj punë, është që në Kosovë, mënyrë e majë mirë për me fitu kariken, është për me humë zgjedhjet.
ose përndryshe, ata që nuk mund të deportojnë në katund, ma mjelet rinë në kryt qytet. Pa marë parasysh, ata qeveri e Luzerave e kanë një sfid fantastike për me transformu Kosovë kompletësisht në brendë 3 vitet. Edhe kush e din, ndoshta ata do të janë qaqë sukseshme se sa do të kanë fat për me fetu zgjedhjet e arshme si kryetar komunale.